Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve deri në këtë moment nuk ka pranuar asnjë ankesë zyrtare lidhur me mbledhjen e votave, por partitë politike kanë afat deri në ora 19:30 ta bëjnë një gjë të tillë. Partia e Majta paralajmëroi se do të dorëzojë mbi 400 ankesa për numrim manipulues të votave në më shumë vend votime, me të cilët pretendon se kësaj partie janë shkurtuar 3 deputet. Koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa konfirmoi se po përgatit ankesat për rinumrim të gjitha flet votimeve në njësit zgjedhore 5-6. Edhe parashtrese e dorëzuar dje nga Partia Integra për mban kërkesën për rinumrim të gjitha flet votimeve dhe qasje në flet votimet e pavlefshme. Me arsyetimin se kjo parti ka marrë 0 vote dhe në vend votimet ku votuan antarët dhe simpatizantët e sigurt të saj. Të vetmi që deri më tani nuk kanë dorëzuar ankesa për procesin zgjedhor janë LSDM, BDI dhe PDSH. Përndryshe partitë politike gjatë ditës së djeshme patën mundësi të ankimonin procesin e votimit me çrast deri në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, dorëzuan 82 ankesa, prej të cilëve 74 i dorëzoi Koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa për parregullsi si blerje votash, votim pa nënshkrim dhe nënshkrime të dy fishta, 2 VMRO dhe PMN-ja, 2 Parti Demokratët për flet votime të pavlefshme, 1 Integra dhe 1 Zëri për Maqedoninë. Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka afat prej 72 orësh që të shqyrtoi ankesat, pas shka vendimet e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, partitë mund t'i ankimojnë në gjykatën administrative. Deri në përfundimin e të gjitha këtyre procedurave, rezultatet e zgjedhjeve nuk llogaritën si përfundimtare.